Në vend të një hapësire të gjelbër të shkëthyar në një vend hedhje mbeturinash dhe pik tregtimi për ambulantët, kjo është situata krijuar në rreth rrotullimin e Zdralës në qytetin e Shkodrës. Por kjo nuk është pamja vetme që të ofron në këtë gjendje, në një prej zonave më të frekuentuara në qytet. Mjafton një vëzhgim i thjeshtë për të kuptuar se në çfarë kushte higjieno-sanitare tregtohen produktet ushqimore me ndjeshmëri të lartë ndaj ndotjes. Ato po kthehen në rrezik serioz për jetën e konsumatorëve, ndërsa vetëm masat që kërkon zbatimi i ligjit nuk po merren. Nga ana e saj, Bashkia Shkodër vjen të premtojë ndërtime tregjesh, por në realitet nuk ka ndërmarrë asnjë veprim. Edhe pse tregtarët detyrohen të paguajnë taksa në Bashkinë Shkodër, kjo e fundit nuk krijon asnjë kush bashkëkohor të tregtimit. Situata e tregtimit të fruta perimeve apo edhe produkteve të tjera ushqimore, si çumshi dhe nën produktet e tij, duhet të mbahen nën kontroll për të evituar përhapjen e sëmundjeve. Dëshira e qytetarëve për të konsumuar produkte bio i drejton ato drejt këtyre hapësirave tregtare. Këto kushte higjieno-sanitare janë shumë larg kritereve për shitjen e këtyre produkteve. Përballë kësaj situate, Bashkia Hesht, po ashtu edhe institucionet e tjera që kanë detyrimin të ndërhyjnë, ndërsa tregtarët vijojnë aktivitetin e tyre të përditshëm.